Në këtë karrige mund të uleni ju. Kjo është një hapësirë për të gjithë ata që duan të flasin për të vërtetën, çfarë ndodh në Shqipëri, të gjithë ata që kanë një ide, të gjithë ata që duan të debatojnë, të diskutojnë. Këtu së bashku tek kjo hapësirë, tek podcasti i ri Partisë Mundësia me deputetin Kapri, me sekretarin e përgjithshme Barbara Doda, me mua dhe me anëtarë të tjerë të Partisë Mundësia. Ju ftojmë të gjithëve të na shkruani, të na kontaktoni. Më në fund ka një hapësirë ku ne mund të shpjegojmë dhe do shpjegojmë se çfarë ndodh në Shqipëri, cilat janë propozimet tona, cilat janë zgjidhjet tona. Sa herë ju ka ndodhur që keni dashur të kuptoni në lidhje me një ngjarje të rëndësishme në Shqipëri dhe fatkeqësisht do thosha ndodhin shumë ngjarje në Shqipëri dhe nuk keni patur mundësinë të kuptoni, sepse qëllimisht nuk kanë dashur që ju të kuptoni. Kjo është një hapësirë e re ku më në fund ne do mundohemi t'i japim zgjidhje këtij problemi. Ju presim të vini të flisni dhe të na ndiqni në podcastin e ri të Partisë Mundësia.